Rikthyem në studio, është koha që të bashkë bisedoj me tri gratë të fuqishme që pash pak më herët. Me mua këto afër është Afeida Buriqi, cila është regjisore, më pas është Albana Muaj dramaturge dhe Egzona Saliu aktore. Do të flasim për monodramën e fuqishme Grua Gur. Se për çfarë bëhet fjalë dhe gjithë çka rreth përgatitjes së kësaj monodrame na flasin vetë gratë në studio. Shpresoj të kemi në studio, faleminderit që jeni këtu me ne. Faleminderit ju për ftesën. Po e nisim me të trijat, ndoshta nga Afeida në këtë rast, e po e nisim pak me karrierën e juaj, me gjithë shka atë punën e juaj që ju e bëni, më pas po kalojmë tek monodrama. A bën kështu? Po, jam e diplomuar, dhe me thonë, ka shumë vite në fakultet të arteve në regji teatrit, punoj si regjizore në teatr dhe organizatore në shpit kulturës. I kam diku shtatë shfaqe dhe një shfaqe për fëmi, teatrin e Preshevës. Kemi punu bashkë me Egzonën gjitha projektet, po ashtu edhe në Kumanov një shfaqe, pastaj shfaqe për fëmi në Bujanoc, me organizatën Beyond, organizatore, realizatore na për televizione, regjizore e dublimeve, filmat vizatimor, kështu që shumë shka, po gjithë shka me artë. Gjithë shka me artë. Mirë, do të flasim edhe për monodramën pak, po. Më vonë, edhe me, për gjithë shka rrëth organizimit e regjisë, gjithë shka tjetër. Albana? Po, jam magjister i dramaturgjisë dhe kryesisht shkruj për teatrin dhe filmin. Herë ka analizona ka teatri, herë ka filmi, po pika me dopt është gjithmonë teatri. Sigurisht në dërvite kam punu në... Moti kam qenë gazetare e kulturës, e kam përcjell kulturën, po kohës së fundit kam funksionu si artist i lirë dhe jo marë kryesisht me punën time si dramaturge. Në shkrimin e dramave, filmave të metrazheve të ndryshme, si dhe serialeve për fëmijë, për të rritur, serialeve në për televizionet tona. Edhe në fund e kemi Egzonën. Unë jam aktore diplomuar që nga vitit 2015, Akademina Arteve e kom përfundu këtë në Prishtinë. Pastaj u bën gati 5 vite që jam aktore e punësuar në teatrin e Preshevës, edhe gjithkohës më ka lidhë ma shumë teatri në Preshevë, po njëjtën kohë punoj shumë projekte në Maqedoni, filma, shfaqe, serial. Do me thanë, momentin që unë kom shku në Preshevë, më jëmë punësu, paga shumë më shkëput nga Kosova, po sa kom qenë në Kosovë, do me thanë, projekte të mas shumë të i kom pasë këtu, e tash ma ofër Maqedoni, kështu që atje po funksionoj ma shumë. Mirë, edhe kjo është interesant. Përveç ju të trija, janë edhe tri gratë të tjera, të cilat fatkecish nuk janë sot me një në studio, po gjithësësi janë pjesë e monodramës, apo jo. Janë gjasht gratë gjithësej të cilat janë po pjesë e kësa e monodramës, fillimisht po e nisin pak me idejnë mbra pak saj. E kujt ishte ideja dhe si rrjedhi që të bëheni bashkë ju gjasht gratë? Ideja, unë besoj që gjitho aktor që ka një karierë mbra pa dhe në filmën teatër, ndronë me pas një monodramë të vetën. Ndoshta me ndonë që aty dhe të shfaqte, dhe më thonë, gjithë talentin edhe ato emocionet, pa ndërhyrë shumë aktor tjerë ose regjizori. Ideja e kësaj monodrame ka qenë gjithmonë, dhe më thonë, e Egzonës. Ne dyja punojmë bashkë, ka 5 vite, gjitha përveç dy shfaqeve të para të mija, kur Egzona ka qenë akoma studente, krejt tjera të projektet e mija, si në Kumanov, si në Bujanov, si komplet, do me thonë, repertori Preshevës, teatrit Preshevës, na dyja jemi bashkë, sepse është vetë një aktore e punësuar në teatr. Edhe gjithmonë sarë kemi pas, do me thonë, prova, projekte të reja, shkuarje në për festivalet ndryshme, sarë kemi pas kohë që jemi ullë kështo, relax, me pini kafe, me full, se normal, kur punon bashk, non stop kemi full për artë, ka pas qef me pas me boni monodram. Na ka bashku edhe 5 gra tjera, profesioniste në këtë fush, edhe besoj që ka me dalë një monodram shumë e mirë, shumë aktuale, shumë e dhimshme, shumë artistike dhe besoj që do t'jetë shumë e fuqishme me mesajin që do t'a japim, por për më shumë fletë edhe Egzona dhe Albana e cila është autore e tekstit. Egzona, unë do shta pyta për idejnë, po gjithë se si arritë t'i bashkosh gjitha këto. Gra, bashkë t'i besojnë asa ide stane fillestare? E bashkimi krejtë këtën vegrove nuk është i rastishëm.
Qusha tha dhe Afeida me Afeidën kom punu shumë projekte bashkë. Drejtoresha organizatës Beyond, e cila është një ndër gratë shumë kryesore në këtë projekt, kom bashkëpunu shumë ato. Me Albanën është hera parë që bashkëpunoj, po nuk është rastësisht se e kemi përcjellë punën në njëna tjetrës, edhe është interesant se gjithmonë që jemi taku e kemi pas një energji shumë të ngjashme, mendimet, idetë shumë të ngjashme. Edhe pastaj, kretë këto gra që janë këtë projekt, janë shumë të zonja në profesionin e vetë. Se cila prej këtëmve janë konë një motiv shumë i madhë për mu bo kjo monodromë. Edhe unë një motivu prej këtëmve, edhe si ide, kemi diskutua dhe me Albanën, edhe me Afeidën. E kom vrej që është shumë e nevojshme, sidomos në Preshevë, në Bianocë, në vendin tonë, ku na jetojmë, me ungrit zoni, do me thëmë për drejtate e grave, kundër padrejtësive ose barazisë gjinore, që na përbalmi fatkesisht edhe sot. Dhe jo vetëm Preshevë, jo vetëm Preshevë, po mendoj që Kosova, Maqedonia, Shqipria, vendet rajon, ka organizata, ka njerës që ngrisin zonin. Të na nuk është shumë i fuqishëm gjitha. Edhe unë e kom shfrydzu profesionin tem që në këtë njërë me ngrit zonin, pse jo, ndërshta ndikoj edhe bua diçka mirë për neve. Pa tjetër, ndryshimi fillon prej neve. Shumë e vërtet. Pika mbushet uji, mbushet pusitoj. Alban, nga trego pak për, me sinë se ja autore, nga trego pak si edhe fillimisht bashkëpunimi edhe ndoshta si ke mujt me e përdhëku idejnë e Egzonës. Me Egzonën jemi njoftë para prakisht në takimet tona, duke përsjell punën tonë, punën e njëna tjetërës. Dhe në momentin kur Egzona më ftoi për me bëa këtë bashkëpunim, kesh shumë e lumtur e para se Egzona po e bën për veten e saj një monodrom, që është shumë e rëndësishme. Afeida para prakisht e tha që është shumë e rëndësishme në krijimtarinë e një aktori, qoftë edhe në moshën e Egzonës, me pas në repertorin e saj, nëse më i me thanë, nëse në CV-në e saj një monodrom, se nuk është fare e lezë, është njëna prej gjinive ma të fështira realisht. Dhe është një farguzimi para prakisht për me punu një monodrom, dhe unë i besoj Egzonës që e bënë mas miri këtë punë. Kesh shumë e lumëtur, do me thonë, me idejën e bashkëpunimit. Mande ideja e monodramës, se si e ka mendu Egzona, më provokoj halama shumë, me vazhdu tutje. Bashkarisht i kemi fol, i kemi përfol, sepse monodrama në vetën e saj, në një farë mënyre, përfshin jo vetëm zonin e tjerve, po edhe zonin tënë mrena vetës tënë, që ndër vitet ti veç e ke jetu, e ke kalu në për shumë ujra. Pra ndaj, konsideroj që ky bashkëpunim do tjetë i frytë shumë jo vetëm për ne këto 6 gratë që jemi ba bashkë, po edhe për gjitha gratë tjera, sepse janë prik tema me rëndësi jetike, edhe që vetëm teatri i shfaq në mënyrën matë mirë, edhe jep, apo ngrit pytje, apo jep mesaj në mënyrën matë mirë. Sidomos teatri, kur është performanse cila prek, do shta në një form tjetër, ku drejta saj që ashohim në format ndryshme të artit, teatri është aty. Edhe gjithë shka është ndje. Fejme dhe na, teatri është i gjallë. Teatri është aty edhe të gjithë pjesëmarrësit e ndjejnë ato qëfar personajë po përqonë. Ajo që ta jep drejt për drejt shmëria teatrit, nuk besoj që ta jep asni forme arti tjetër. Shumë, shumë, shumë. Që mendoj që është forma ma e mirë për mi ngrit këto qështje, ose mi ngrit këto pytje dhe me provoku shoqërin, burrat, gratë, po ashtë. Grua gurë. Ka në vete përmban jo një, për ndoshta qindra mesajë, disa mesajë të rëndësishme sa i përket diçka u përmende dhe nga Egzona. Ishte aftësimi, durimi, forca, eleganca, gjithë qka sa i përket një, apo më mirë temi, gjinis më të bukur, gruas në këtë rast. E ku ka më mirë se me punu 6 gra në këtë drejtim? Tani, për flasin pak për regjinën, pas për kalim. Që ka qenë një fryme dhe një energji shumë e mirë, prej fillimit, prej desë, prej takimeve që i kemi bu bashkë, prej tekstit kërë i kemi marë të Albanës, e kemi andru dhe me thonë me bodi qka që jo që nuk u bon Kosovës, Shqipëri ose në bodë, po nuk u bon Preshevë. Është një ndërthurje shumë e mirë e tekstit,
lojës aktorës, e zonës është, dhe më thonë, konceptit regjisorial, edhe ambienti ku dhe të shfaqet. E kemi mendu, e mendojmë që, kur ta vendosim se kur do t'jipët premiera, do t'a mbajmë në një ambient më të afërt me publikun, më të ngrohtë dhe më të vogël, se teatri na duket, sidomos ne në Preshevi kemi sallën shumë të madhe. Është sallë universale koncerteve, manifestimeve të ndryshme, edhe kemi mendu të jetë një ambient më i mirë, më i vogël, që ti kemi afër audiencën, publiku, të jetë edhe publiku një ndër, do me thonë, komponentët e shfaqës. Edhe muzika e cila është në shfaqje, nuk është vetëm tjetë ndrimi skenave, apo përqon një emocion të brendshëm të aktorit, apo të një situate, unë e komendu një lojt muzikës që flet. Muzika në shfaqje ka tekst. Po. Ndoshta është edhe një, do me thoni, partneri e zonës. Është monodrama e zonës, po edhe muzika flet shumë. Teksti muzikës thotë. Do me thonë, tërkohën, sa herë i kemi bo ato proba që i bojmë na me aktorët, i thomë, ndalu, pauzë logjike, dëgjoj muzikën. Ndoshta kjo është diçka e veçantë që jemi mundu me bona 6 gratë në atë fuqi që e kemi. Mirë shumë, sa i përket tekstit, si po besoj që tashmë vëse është gati, ha? Thuje. Ha? Pyte. Teksti është gati, do me thanë që shetë ta dhe Albana. Albana e ka shkru njërën matë mirë të mundshme. Do me thanë, ka qenë shumë e gaqme sa herë e kom kontaktu, po duhe dhe qëto, për provuj me dhe qëto. Këtu edhe dashta më në vid, a ka mujtë Albana me afru, për afru asaj ide së të ndë, sepse gjithmonë, kur ja jabë diku tjetër atë ide, ndoshta edhe ka... E vërtet, e shumë. Po në thash këto që gjithmonë kur kemi ndejtë kështu festivalin, premiera ma Albanën, idejet, energjia u konë shumë e nxajshme, dhe fillim është personi parë që ju kom drejtu me atë regu sakt idejnë që ka unë përdu me bo, se kom pas besimin që Albana ka me bo që ashtu që shumë e du. Po në ndërkohë pasaj gjithmonë u konë e gaqë me bashkëpunu, sahar që i kom shkru, po duhe dhe që to, apë ndrojmë që to, apë provojmë që to, gjithmonë ka thonë po, edhe si përfundim teksti ka dojlë shumë i shkru, ma shtu qëshun e kom do, është realisht, edhe për që ata jam shumë e lumëtur. Që tha dhe Afeida, edhe me regji, Afeida ka bo një koncept regjizorial që faqës shumë të mirë, për mu realisht të kom përgjithsi shumë e madhe, është hira parë që e luj një monodram, po kjo përveçse është një monodram, është një kauz për cilën unë kom do është fëqeshë me realizu, kështu që maksimalisht jemi mundu krejt me bo punën tonë mas mire që si përfundim me dole ajo që ka na kena do është me tonë. Po mi shumë, atë plasin pak për rolin e gravet e tjera që nuk janë prezent në studio. Po, po. Është kostumografia që është Mona Avdi edhe ajo është një profesioniste shumë e mirë. është Leoneta edhe ajo është një skenografe, është shumë e zonja në profesionin e vetë. Bukurie Limani që thash është drejtoresh organizatës e ka vite që u theqat organizat edhe përmes organizatës soj më ngritë zonin shumë kauza, mirët shumë me tri, me drejtate grave edhe nuk është tjera parë që bashkëpunoj me to, kështu që kretë këto gro thash ma herët janë shumë zonja edhe nuk janë rastisht në këtë projekt, kështu që e kam bo punën e vetë se cila mas mire. Pse s'kemi halua datë premierës? Jemi shumë afër. Edhe si që cika do tjetë një ambient ndryshe, do me thonë do tjetë hera pa premiera, do tjetë ekskluzive, ndoshta me ftesa. E në basë andej, në qovë se do të kemi mundësi, do të kishim pas qep shumë me dhone edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Macedoni, në qovë se na i pëtë mundësia, do me thonë tjecim komplet gjithë rajonin, sepse e the dhe vetë nuk është vetëm zëri i grave të Luginës, por zëri i grave gjithë Shqiptarinë. Të gjitha grave në përgjithësi. Më falë, më starroj me cikë, më falë. Më starroj me cikë që kjo projekt është përkrojnë nga Ministria Kulturës Kosovës, më bashkëpunim me Këshillin Nacional në Preshev, në Bojanoc, dhe më thanë e falëndërojmë shumë për këtë mbështetje që nga ka dhanë, se si shkon e mundur. Sigurisht nga ka ndimua dhe kompani tjera, se nuk ka qenë edhe bugjeti shumë i madhë, sa shdo është realisht më bo, po ja kemi dollë, kështu që një falëndërim të veçantë për ata. Me që kauza ka qenë, dhe me thonë, ma e madhe se sa bugjeti, po, ma e gjithme, kemi të i kalu, dhe me thonë, këtë pjesë, jemi mundu me dhonë gjithë shka, prej vetës edhe me mundi zërion.
ajo dëshira e madhe që mu bo bashk, 6 grade dhe me bo në diçka të bukur artistike, që do ashta me cek pak ma erë, që ndoshta në monodrama ka, do me thonë, ka shumë simbolika, ka metafora që du është ti me mendu edhe me, do me thonë, se shka do është ti me mendu aktori. Po, në këtë monodram, fjala ka fuqin shumë të madhe. Në thot, nuk, ata që do të vinë me pa, do të gjejnë vetën, si burat, si gratë. Nuk kemi mundu, do me thonë, me tekstin, me lojnë e egzonës, nuk kemi mundu me tregu vuajtjen tonë. Mm-hmm. Shifni burra se shka boni jo. Po jemi mundu me tregu se sa të forta jena, sa të forta kanë qenë edhe gratë për para, sepse mendoj që ADN-ja dhe ajo generata që na e përcjellim ndikon shumë, gratë shqiptare kanë qenë gjithmonë të forta, po në mënyrë artistike mi tregu që, do me thonë, na shtypne, po ngrihemi prapë. Jemi më shumë më të forta se shqiptja. Më të forta. Kjo është, do me thonë, edhe në tekst. Do me thonë, na theni, na shkelni, na bullizoni, na kishë trajtoni dhe prapë ngrihemi më të forta se kur. Mirë, në se cilin punë, në se cilin projekt, përveç gjanave të bukra, mesajëve të bukra, gjitha atyre asaj punës le themi me pasione, me dëshirën matë madhe që bëhet, ka edhe sfida në këtë rast, në qëfar jeni përball gjatë gjithë këti organizimit? Realisht nuk ka qenë e lehtë, atëse këmë ndë pak më herët, jemi përball me shumë sfida në këtë projekt, kemi pas pak problem fillimisht edhe me vendin ku edhe i kemi mbajt provat, gjithë shka u konë e fështirë, realisht, po na edhe kemi fillu pak më mësu në këtë drejtim se në këtë profesionin tonë nuk bohen letë punë, gjithmonë ka shumë sfida, ka vështërsi, po prapë kur na arrim që limin në fund i harrojmë krejt ato pengesa që na ka ndalë rrugës. Jemi përballë me sfidat ndryshme, që shë thashe dhe ma herët, bugjeti nuk ka qenë shumë i lartë, jemi mundu vetë me organizu krejt punë, na ka ndodhë me ndru vend lokacion për prova, halas jemi të sigur të sakte dhe ku mbatë premiera, kështu që krejt këto jo në konë një farë stresi anash që na ka mundu paka shumë, po jemi mundu edhe i kemi kalu krejt bashkë. Të ke këtë regan, atë që farë ta fejda? Pak më para, pa marë parasysh sfidave, gjithë shka tjetë, kalojnë. Po mirë, atë flasim pak për mrenda qka ka monodrama. Në këtë rrasë më smirë të i pëmdo këtë nga tregon Albana. Po. Shie, nuk ka qenë shumë pa dasht me zbulu shumë, pa dasht me zbulu shumë shfaqen, se me qenë se endë s'ka sështë shfaqen, që se si pa ka shumë të marim pak... Nuk ka qenë shumë e letë me përtheku krejt ato tema dhe mini tema me cilat ne si gra, jo vetëm në vendin tonë, po në rajon, në Preshev, në Shqipëri, sidomos në vendet e pazhvillume, kanë probleme të ngjashme apo atakojnë diçka që nuk është krejt e lehtë edhe me të i kalu. Po me gjithat, jemi mundu, zbashku mi prek gjanat ma të rëndësishme dhe ato që vërtet nga preokupojnë ne si gra, që është pjesa që unë vërtet e pëlqej është e drejta e grave në pronë, që jo shpesh trajtohet, si do mos në përmjet këti arti. Ma ndrej, barazia gjinore është prek në forma tjera, po jo shumë shpesh në përmjet shfaqjeve teatrale, dhe temat të ngjashme apo mini temat cilat na preokupojnë çdo ditë si gra. Dhe jo vetëm ne, 6 gra, që paraprakisht e tha Afeida që unë besoj që jemi 6 dhe s'ka kurgjë që na nalë, jo veç për Kosovë me shfaq, po ku do, ku ne duam. Kjo në insynin, kështë. Kjo në insynin atë. Jemi 6 dhe nuk është pak. Po, besoj që jemi zoni i krejt grave dhe besoj që jo vetëm gratë, po dhe burrat, fatë këtësisht, apo fatë mirësisht, do t'a gjenë vetën aty diku në atë tekst, në atë lojë cilën egzona do t'a paraqest në përmjet monodramës. Në fillim, Afeida tha që përveç që do t'jetë një shfaqje shumë e bukur, do t'jetë edhe dhimbshme. Po. Në të regoni paka shumë, le themi, rjedhën e shfaqjes edhe që e ke përjetu ti fillimisht, ose edhe gjatë provave, se po besoj që
Edhe aktorët kanë ndjenja në fund të ditës. Nuk është se e gjitha thuaj se 100% aktorë. Edhe ndoshta i kemi ndjenjat edhe më të theksuame, unë mendoj që emocionet i kemi edhe shumë më të theksuame, më të ndjeshëm jemi realisht. Çdo herë në prova unë ndjena për një me ka pas emocione shumë të rëndësishme që u dasht me i danë monodramës, po nuk jo mundu me i realizu, ato më kanë ardhë vetë vetiju, kur unë i kom thonë ato fjallë dhe ato në gjarë jo mundu me spjegu qka, me qka gratë për balën sot. Për shembol, që mësë me zbulu shumë detaje, është një pjesë e shfaqës ku të regon për dhunimet që ndodhen fatkesisht shumë shpesh në venin tonë dhe momentin që ti nisë dhe folë për këto raste, veç me ndi është e mundim shme paramendo dhe me folë. Edhe me i tonë, po. Kështu që ka shumë gjana dhimshme mranda për mranda komedi, monodramës, në falë, që janë dhimshme dhe të për cilën mesaj ose dhimbje të publiku. Mirë, tani ju të gjashtat, po përbësoj që po kaloni mirë njëna me tjetërën edhe jeni gati për fundimit gjithë shka, po që ka kam bejt diçka që së është përfundua ende që keni nevoj dhe teme urgjente për të realizu? Realisht, në gjashtat prej kur e kemi njësë këtë pun, jemi përbol me sfida dhe po. Dhe në fund kemi me që gjashtat bashkë. Kështu që nuk besoj që ka dikush mundësi me në ndimu tash në fazën veç ku jemi, falenderojmë kreta ta që kanë inicu ose kanë ndimu inicimin tonë, po tash për momentin shumë pranë premierës jemi, na kam bejt vetëm data me caktu, krejt gati jemi, edhe po besojmë shumë që publiku ka me prish shumë mirë. Kjo është më e rëndësishme, po gjithë se kur ka vullnet edhe dëshirë shumë të madhe për një punë, si do mos kur e dojnë një punë, e në këtë rast po përse që të gjashtë atë e keni bërë pasionin më të madhë, kështu që pa dyshim që ka me pas sukses jashtë zakon shumë. Afida, ma herët e përmendi që je vetëmja e punësuar aktore në Freshevë, po më tregon pak për këtë pjesë. Fatkeqësisht, jam aktoria vetëm femër, se janë aktorët me shkoj tjerë kolekte me. Jam e punësuar që 5 vite. E tani më interesën të di edhe kë pjesë a është përfshirë në monodram? Nuk është përfshirë shumë, pavarësisht asaj fakti që unë jam atje jam me dëshirë, me vullnet për me kontribu për vendin tem, kom qef të atri Preshevës më mbush me aktore femra, mundona gjdo herë me dhanë shumë mesajën këtë drejtim që me nëzit vajzat e reja me shkume dhe me bo këtë profesion, kështu që sfida që unë e përbalë në aty, paka shumë jam prekë, se nuk është edhe letë me funksionu me një vend vogël, aktore femën, këto janë sfida që unë i përbaloj, po kretë këto mu më kam botë forë që unë sot këmë dalë me një dëshirt madhe, me ngritë zanin kunder padrejtësive, ose qka do qofshim që përbalë mina. E kje që është që për shambull, unë e kom përfundu studimet në Prishtinë, në Kosovë dhe shteti ku unë jetoj edhe punoj, nuk ma nje diplomën, kështu që edhe aty jam në sfidë në veti, edhe paguna ti për pak për këtë punën që unë e boj. Kështu që 5 vite i kom sot mira qaqe dhe të fështira në atë vend, po si përfundim në të ishe ja ka vlejtë. Ja ka vlejtë se se cili në kohën e vetë e ka një periudë fështirë ose që ti mendon që je të kontribu, që një ditë ka me pas rezultatin ose shpërblimin e vetë. Kështu që unë jam të e pritë gradualisht. Edhe pse unë e punoj, jam gjithë kohës e angazhume, kjo më kam bajt normal që se ku më punoj shumë Macedonia dhe jam angazhume gjithë kohës me projekte tjera, po të atri Preshevës gjithmonë ka me pas egzonën aty. Edhe shumë egzona tjera kanë mjë shtu besaj rrugës. Sidomos mas ka shfasje, po besaj shumë. Sidomos mas ka shfasje. Se ndoshta do tjetë një farforme edhe motivuse për gjitha ato femnat që do të ndjekim për së afërme. Shumë për shpresoj. Po mirë, Albana më tërgo pak si do të rjedhë kështu si nxarje, është me, po besaj me etapa, tërgon pak për nxarje, ndoshta jo, gjithmonë po e them prapë me qenë se ende nuk është shfasje. Premiera. Monodrama, si që tash ma herët, nuk është gjinje e letë, sepse i kemi një personaj në skenë dhe ai personaj komi komi thonë krejt ato që dënë mi adhonë audiencës. Dhe realisht, si kur shfaqje tjera është ndame në skena, po gjithsesi ajo përfshin etapat të ndryshme, qoftë të kalimit në ko, qoftë të asaj që po e jeton tani, por me gjithat është me ndu mirë lëvizja prej një skene në skenën tjetër që me funksionu edhe me t'inglu bukur para audiencës krejt ajo që kemi dasht me thonë. Sepse nuk është krejt e letë kur ti dialogon me vetën ose kur ti dialogon ose mundohësh me kriju një farë interaktiviteti me audiencën që e ke përbalë e që në fakt krejt të jënë të pashmangshme kur del në skene vetme dhe këtë peshë
Unë shumë ma lehte kom pas me i thonë ato gjana me shkrimet e mia, ndërku që Egzona sigurisht s'ko me pas krejt let me u përbal me një orë shfaqje, me një orë qëndrim në skenë para një audiense që do t'jetë prezent. Po mirë, a Fejda ka qenë shumë e vështirë? E tha që ti me Egzonën punon që tashe sa vite, po që si ka qenë e vështirë? E njofim njëra tjetërën shumë mirë. Do tënë edhe kështu personalisht, prenda edhe. Edhe besoj që durata kur aktorit i thu luje vetën, gjithë mu ka me pas problem. Problemi ma i madhë në këtë monodram, i Egzonës ka qenë se kjo e lunë aktorën, dhe me thonë, në shfaqje. Është një aktore që ka probleme, dhe me thonë, edhe me këto projektet, edhe, dhe me thonë, e shfaqë, e lunë bijën, e lunë motrën, e lunë aktorën, e lunë shoqën, e lunë një aktiviste, e lunë një koqiren, zojën e shpiz, dhe me thonë, të gjitha, unë e këmë pasë letë se Albana ka shkrujt shumë mirë tekstin rrjetë shumë, edhe ato skenat e këmë pasë shumë të leta mi lidhë, mës me ndru, dhe me thonë, edhe skenografin, edhe kohën, edhe emocionët, po i kemi lidhë, aqë mirë, so ka dalë, dhe me thonë, delë si një film me një pa prerje, pa montaj, me një kamerë, dhe me thonë. E për cjellë bukur emocionin, ka momente që, dhe me thonë, edhe shfaqja e para fundi që kemi bënë teatër është Vdekja dhe Virgjëresha me Egzonën, me dy kolegë tjerë, aty e lunë rolin kryesore dhe e lunë një grua të dhunuar që e bartë në shpind atë dhunimin 25 vjetë, ka jetu këtë, ka qenë një kufo me gjallë, ka qenë e dhunume prej sistemit, prej politikës, prej shtetit, dhe rasisht i vjetë dhunusin shpe, edhe, dhe me thonë, pas taj njësë drama. Gjithë shka. Edhe ajo shfaqë që sajrë u punu, edhe sajrë kemi majtë prova, kemi pas emocione. Edhe kjo monodram që fletë, dhe me thonë, për vrasjet e grave që ndodhin qëto ditë, për dhunimet, rastet ndryshme, e katë emocionin e dhimbjen e vetë. Mendoj që publiku do të apres mirë, mendoj që kemi arrit sa do pak, shpresoj që kemi arrit sa do pak të bëjmë një performancë të bukur, një performancë me shpirt që jep mesaj, një kauz, me pesh shumë të madhe. Dhe jo rasisht i keni vendosë emrin grua gur. Po. Apo jo? Po. Kush ishte vendosja? Kush vendosi për emrin? Në sistem i Egzonës. Për emrin? Po. Ndë njerë unë shpesh të thamë për tu përbol me gjdo dit, na jemi edhe matë forta se guri. Po prapë bazohemi në ato që guri është i fortet dhe kom do është për mes titullet edhe me tinglu në atë mënyrë. Kështu që kretë këto që i folëm, kretë këto që i bënëm, jënë mranda asaj shfaqe, asaj monodrami, grua, gur. Kretë kjo është një përgjithsi shumë e madhe për neve, të njëjtë në kohë. Kështu që na po mendojmë dhe po shpresojmë që kena mja rritë në fund. Jemi mundu shumë, unë është tira parë që li monodram, është tira parë që fuqishë mundona me bo një kauz t'il, edhe përgjithsia është qashtë është procesi i fështirë qashtë është përgjithsia dhe ma e madhe. Kështu që po shpresojmë shumë që kanë me pritë mirë. Po edhe nga njerë, dilke shumë e vërashtë. Këtu e dhe do shtë rëmbesha për emocionja, këtja e merode që ishte gjatë provave. Po e rëmbejtja e emocionje dhe do me thonë ato vutjet, si kur i merë krejt vuajtjet e krejt grave dhe kjo është e vetëmja që ka me dojtë, do me thonë me mbrojt krejt grant, nga njerë i thonë zbute pak, shtin pak elemente komike, do me thonë ta relaksojnë pak publikon, po se besoj që nuk e di, me gjitha ato kauza që do t'i kemi për drejtat e grave, po ndoshta do t'jetë, do t'o një mesaj që mirë. E tha edhe Egzona në fillim, që ndoshta në Kosovë, vendet e tjera, folet pak më shumë, ka ndoshta jo gjithë më shfaqe, po ka edhe projekte tjera, aktivitet e tjera të cilat punojnë do të të këndrejt kësaj kauze, për në këtë rast, si është situata me preshevën, me ljubinë? Vendin tonë fatkisisht është shumë keqë në këtë drejtem.
nuk ka organizuar... Kjo nuk kupton edhe aktivitetet e tjera, që s'ka të bëjnë do shta me shfaqe teatrale aspak. S'ka të bëjnë realisht, e cekon pak më herët, Vdekja dhe Virgjëresha ka qenë një shfaqe që e ka prek, një prej shfaqeve që e ka prek këtë temë, po shumë pak, edhe gjithmonë e kom patë nevojshme që ka nevoje, kom patë arsyshme që duhet me bo për mes punës tonë, edhe pse mendoj shumë që organizatat duhet me kontribu shumë këtë drejtim, duhet me pas organizatat grava atje që fuqeshëm me i kërku drejtat e veta, se realisht është një sfide dhe për një me po përballemi shumë me probleme gjatë jetës, sidomos më s'foli për këto rastet ekstreme, dhunime dhe vrasje, kështu që... Po, ma veç falë zoti dhe me tonë preshiva, po, nuk është që... Po, urojmë që kur mos të ketë vrasje, sepse unë e ndëgjoj në Kosovë, Shqipëri, në diaspor, gjithë të ditë ka një burë që e vretë gruan apo ish gruan. Preshiva, ndoshta akoma është, do me thonë, me një tradit pak ma ndryshe, me mentalitet pak ma ndryshe, dhe mendoj që nuk ka pas vrasje dhe dhunime. Sepse nuk e di, do me thonë, qësh kishin me reagu, se është një vend që njifën. Ose ka mundësi që ka pas, për nuk jenë bo publike, edhe për këto na nuk jena shumë t'informume, se nuk besoj, vrasje sigurisht jo, se gjithë qësh kishë bo publike, po dhunimet e këto, përshkak që është vend i vogël, mentaliteti edhe prap mundohen me imbajt ma sekretet, më stregohen. Kjo është akoma më keqë. Akoma më keqë, po realisht. Ndoshta për mes këtyve zonave që na po ingritemi, motivojme dhe ato që për fatkeqësisht presoj që jo, po nëse kanë kësi tortura ose dhunime, të reagojnë, të angrisin zonin, të kërkojnë drejtate veta, të ambrojnë vetën realisht. Një përgjësi. A fejta më duke që dashte me... Jo dashte ngrisim zonin edhe që për të mirë, mos të jemi në shkak që, dhe me zonë, të bëjmë do një... Për të mirë, kretë kjo punë është me qëllim të mirë. Me qëllim të mirë. Shumë e vërtet. A kam betë diçka që të do një të ashtoni saj përket gjithë shka rrëth realizimit, organizimit edhe gjithë shka rrëth monodramës që do të shfaqet së shpejti? Apo ndoshta të përbyllim e ndoni mesaj, edhe pse mesajët u dhamë paka shumë në kontekst në bisedis. Unë mundova mos me dhonë shumë krejtim, na folu ma shumë. Po, ti cekim do me dhonë cilat, po. Për mu jam shumë e lumtur që është bashkëpunimi parë me, përveç me Egzonën dhe Ateiden edhe me vendin si vend, jam shumë e lumtur që një teme tilë dhe mini temat që përsjelen me anë të kësaj monodrame, shfaqen pikrisht atje, ku në konsideroj që ka shumë nevoj, sepse është me rrezikshme kjo ku nuk ka rastet të tila ose ku nuk shfaqen. Ku janë të fshehur alet temi. Ku janë të fshehur, sepse konsideroj që i mbajnë bajegi të mbylluna gratë edhe realisht nuk ju vjen rastet në shtas me lëviz shumë që edhe me ndodhë gjanat të tila. Dhe konsideroj që kjo në përmjet artit, në base edhe nuk e dija, do të shkoj zoni ju në diri atje ku do duhej, po me gjithat, ndoshta me repriza, kemi me mujt, me arrit, me dhonë të pak të një mesaj, ose të pak të një dhonë forcë, grave tjera cilat përjetojnë gjanat në gjashma, apo kanë kalune për ujrat në gjashmë, si kurse personajë ju në monodramë. Egzona? Një ndërë, më falë. Një ndërë do me thonë edhe këtyre kauza që ne i prekim, është edhe që Preshiva jetë kulturore ka pas gjithmonë. Teatër profesionist ka që 5-6 vjetë. Mendojmë që Bujanoci është pak ma mbrapa në këtë çështje dhe pikërisht kemi vendosë që ta mbajmë atje, ta fillojmë atje, po mësë do me thonë është fillimi, po mbarimi do tjetë besojna për gjithë rajone shqiptarë. Unë përshpesoj shumë që shfaqja të mos mbetet vetëm në Luginë. Unë përshpesoj shumë që të kenë mundësi të shfaqjet edhe në Kosovë, pse jo më tej, Shqipëri, Macedoni, gjithmonë ku ka shqiptarë. Po, edhe na përshpesojmë, realisht këj ka qenë edhe qëllimi jonë. Qëllimi, po. Fillimisht, po pas taj rrugës në dollën ca pengesa dhe me ndumë që ndështa, po sigurisht që diri në fund do t'ja dalim edhe mendojmë që do t'a ecim shfaqen, zani janë duhet me undi gjithmonë, kështu që kretë kjo është qëllimi edhe ideja. Unë edhe më Bujanoci se ko maherët është për një me një vend që nuk ka të atër profesionist, është pak ilona më anash në këtë drejtimin e artit edhe kulturës edhe jemi mundu, kom pas edhe në ditën kundërdhunës ndaj grave vitin e kalum një performancë atje, kom pas është e nevojshme, nuk është që dalojmë shumë prej Sheva Bujanoci, jemi shumë ofër, po
Prap, na punoj ma shumë të atër, kemi ma shumë aktivitete dhe ata jam pak klanë më anash. Kështu që e komposta është e nevojshme dhe kretë këto iniciativa, këtë dëshirë dhe këto unë e komarë për 5 vite grumbullim të informatave, të ideve, të ngjarjeve që kanë duhet në venin tonë. Nuk është që veç prej hitë që t'jom quve dhe përdu me e bo këtë punë. Edhe për shpresojmë që kanë me pritë mire dhe kena me posë ndikime dhe nata ata. Nuk e diskutoj këtë punë, unë shpresoj shumë që veç që ta arini qëllimin gjithsesi për ta shfaqe dhe në vendet tjera, e të mos ngellet vetëm në atë pjesë, e tash edhe pak më herët, duke ju gjithmonë sukses edhe duke u lutë që sa ma shpejt të caktoni datën e premierës. Ka që kam bitë? Apo jo? Ishte knaqësi t'ju kem shumë në studio, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet. Edhe po shpresoj që gjithçka të shkojë mbarë mirë ashtu siç e keni planifikuar. Shumë faleminderit. Përshëndetje edhe ky zëri që ne ngrisim teatrin.